Ditët me diell kanë bërë që në qytetin e Elbasanit, në qendrat ku të moshuarit marrin shërbim, të fillojnë aktivitete targetuese. Në qendrën A2B të moshuarit angazhohen në lojra të ndryshme. Mënyrë kjo sipas përfaqësuesve të qendrës për të mbajtur të aktivizuar. Teuta Qosja thekson se aktivitetet shtohen në ardhjën e verës dhe kjo bëhet për t'u ofruar argëtim dhe ngrohtësi familjare. Ka ardhur pranvera dhe në ambientet A2B-s si gjithmonë ne zhvillojmë aktivitete sociale, të cilat përfshin lojra të ndryshme që janë më të përshtatshme për moshën e tretë, në të vërtetë, që janë domino, tavol, rall, letra, por më së shumti këto janë të përditshme. Pastaj kemi edhe jashtë programit të moshës së tretë, aktivitete të tjera të cilat përpiqemi t'ia përshtasim. Për shembull, me zonjat kemi dhe aktivitetin e mësimit, gjëra që ato argëtohen, kënaqen, gjëra që u kanë munguar edhe në fëmijërinë e tyre. Më shumë ato kënaqen me kohën që u përkushton në fakt, një bisedë personale, ose t'i pyesë si janë, si kanë kaluar, si është pasdita e tyre, për ta është kënaqësi më vete kur i kushton vëmendje, më shumë se sa thjesht t'i aktivizosh në lojra. Ndërkohë vetëm moshuarit të intervistuar në kohën kur luanin shprehen për televizionin Skampa se lojrat të tilla i luajnë me kënaqësi. Dhe janë të gëzuar që vetë shërbimeve bazë që marrin prej vitesh, gjejnë në këtë qendër edhe miq. Ne argëtohemi këtu. Ka bajm lloj aktivitetesh, edhe kështu që kalon koha këtu. Mirë, hapet që herë dhe zjarr kemi këtu, si më për udhëtimin që ndrohemi. E kemi kalu shumë mirë. Edhe nga ushqimi jemi mirë fare. Aktivitete kemi, jemi shumë mirë. Përveç ushqimeve dhe edhe gjërave bazë që ju merrni në këtë qendër, këto aktivitete ju shërben juve? Po, se ne jemi vendmund. Ne s'kemi njerëz, shumica këtu nuk ka njerëz. Që këtu e gjejmë atë shoqërinë, argëtimin këtu bëhet e gjithë. Ne ndihemi shumë mirë këtu me ngjyrosur. Shtim kohën edhe rrim harritemi. Jam një vit këtu, buka shumë mirë. Rrimë qira. Këtu ndihem mirë ndihemi. Unë meje me këto lojna çu. Ngjollosim, edhe umi me jese, s'kemi që të bajmë. Po baj dhe 5 vjetë unë që ka marë. Edhe, që nga tha të uta që të shkujmë këto, se nuk di të shkujmë, se nuk kemi barë dhe shkofë, këpto. Edhe umi me je me këto lafta, me gjyra, me gjera, këshu. Për të theksuar është fakti se në qendrën A2B, aktivitetet e këti lojë janë të shpeshta dhe shërbimi aty është korekt.